që njerëzit ta kuptojnë, unë po jau pjeshtoj. Javën e kaluar, një miku im, shtetas shqiptar, ka bler një pik basesh në Milano në vlerën 100.000 euro. Nuk ka pas asnjë ditë eksperiencë në fushën e basteve, e para. Nuk ka jetuar në tre shtete të BE-s, e treta nuk ka kaluar asnjë komision, as shtetror, as olimpik dhe asgjë. Dhe kështu ndodh, jo vetëm në Itali, ndodh në Gjermani, ndodh në çdo vend të BE-s. Tani, si ka mundësi që në vitin 2023 këta miratojnë një ligj në cilën shqiptarët e kanë më të thjesht të licencohen në fushën e basteve në një vend të BE-s se sa në dheun e tyre. Fix. Pra, këtu, që nga ky moment, presidenti Republikës që sot ndodhet në New York, kur të kthehet këtë projekt ligj në qoftë se e miraton parlamenti, në shkelje të hapur të konkurrencës dhe të drejtave të konsumatorit, nuk duhet ta miratoj. Pse s'duhet ta miratoj? E para, sepse ka kufizimet theksuara dhe shumë diskriminus, dhe në qoftë se do në di që të ashtu si e parashikua, i bie që ato 1.500.000.000 euro, i bie që ti marrin kompanitë huaja dhe ti çojnë vendet e tyre dhe gjithë paraja e dalë jashtë. E para. E dyta, po ti hymë pas taj konsumatorëve, i bie që vetëm 10% e shqiptarve ti jepet e drejta që të konsumojnë baste me procedurat që kanë parashikuar. Dhe po ju them një gjë, ka 10 vjet që janë ndaluar bastet në Shqipëri dhe asnjë parti politike, qoftë në qeveri, qoftë në opozitë, nuk ka pas kurajon që ta ketë në programin politik dhe të thotë nëse ne marim pushtetin dhe na votoni, do të hapim bastet. Dhe në një ditë bukur dilet dhe gjithë heshtin për të gjë dhe emiratojnë këshu a priori. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur kanë qenë zgjedhjet lokale për para 8 vitesh, zgjedhjet për bashki, në një nga shtetet, në Karolinën e Jugut, 6 muaj kanë bërë fushat elektorale vetëm për një çështje. Demokratët me republikanët, të hapet një pikë, një kazino apo të mos hapet. Demokratët ishte që të hapej kazinoja, republikanët ishte të mos hapej. Dhe gjithë populli u nda, duhet hapur, s'duhet hapur. Këto janë çështje të cilat nuk mund të miratohen, pra që më tepër kur i ke mbyllur dhe i ke ndaluar në një fushat të cilën ke përfshirë median, popullin, politikën, ligjin, prokurorin, policin. Pra, e thamë atë. Kreve një fushat, e thamë, po tani mënyra se si zhbëhet, duhet bëhet në mënyrën e duhur ligjore dhe jo diskriminuese. Dhe tani unë po të them një gjë, si ka mundësi në këtë projekt ligj, shqiptarët e kanë ende më të thjesht të marrë një licencë bastash në Itali, në mes Milanos dhe në mes Tiranës nuk ja jep të drejtën që të licencohen pa pasur fare eksperiencë.